Së fundmi janë zbuluar disa deklarata të prindërve të Gjestit për emisionin Shqipëria Live, pasi ai u shpall fitues i Big Brother VIP 4. Prindërit e Gjestit shprehën fjalët më të mira për djalin e tyre. Emocione kam patur më herët. Por tani jam nëna më e lumtur në botë. Jo për çmim po për sjelljen e tij, që ka ditur si të sillet me banorët brenda. Edhe për edukatën e tij, tha nëna e Gjestit. Jam i lumtur shumë. Jam i kënaqur edhe me lojën, me gjithçka, tha më tej babai i tij. Kujtojmë se në natën finale të Big Brother VIP 4 prindërit e Gjestit u takuan për herë të parë me Eglin.